Ky ishte një nga mbështetësit e salibërisë, kam sërish në Keleta. Në Keleta jemi sërish bashkë, pat një shpullit vogël për gjëra të kuptueshme. Pra, po diskutonim lidhur me gjykatën kushtetuese, ti po raportoje, aty u ndërpre, që seanca do të zhvillohet ditësi, apo jo? Seanca i bie të zhvillohet të thimi për faktin se pavarësisht vendimit të gjykatës speciale për të hequr arrestin me burg krye demokratit Sali Berisha, ankimimi që kanë bërë avokatët e Partisë Demokratike në gjykatën kushtetuese do të shqyrtohet, sepse ne do të flasim për fillesën e ngjarjes, pra për në momentin kur trupa gjykuese ka marrë arrestin me shtëpi për liderin e Sali Berisha, sepse kjo është baza e ankimimit. Pra gjykata kushtetuese në 27 dhjetor do të zhvilloj seancën e saj, e cila do të jetë një seancë në bazë dokumentit. Kur palët të interesuara që në këtë rast është Spaku dhe krye demokrati Sali Berisha përmes avokatëve të tij, do të shqyrtojnë ankimimin e tyre për faktin sepse gjykata kushtetuese për te vendimit që ka marrë sot trupa gjyqësore e posaçme do duhet të përcaktojë nëse vendimi i trupës gjyqësore pra të gjykatës së posaçme për të vendosur në arrest me shtëpi krye demokrati Sali Berisha ishte një vendim i lishëm, i palishëm, kushtetues apo antikushtetues. Pra duhet të normohet ligjërisht dhe kjo do të shërbej për të gjithë rastet e ngjashme që do të vinë më pas, siç është rasti i krye demokratit Sali Berisha. Pra duhet kemi një vendim të gjykatës kushtetuese për të parë më pas nëse do të kemi raste të ngjashme dhe se si do të procedohet në raste të ngjashme duke patur një vendim të gjykatës kushtetuese. Pra në të rast roli i gjykatës kushtetuese nuk vlen më nëse do të rrëzoj apo nuk do të rrëzoj vendimin për arrestin me shtëpi të krye demokratit Sali Berisha, sepse tashmë Sali Berisha e ka fituar lirinë e vet, por do duhet të japë vendimin e saj ligjor, pra vendimin e saj kushtetues, nëse masa e marrë në fillim ishte ligjore apo nuk ishte ligjore. Pra do të shërbej një normim ligjor për të gjitha rastet që do të pasojnë në të ardhmen. Ok, shumë faleminderit Ngeleta Mema për këtë sqarim, do të jemi sërish bashkë kur atmosfera të jetë më ndezur, ku të ketë më shumë mbështetës dhe komunikime të tjera, Berisha pritet mbrojtje në 13:30, por do duhet kalojmë tashmë tek Ministria e Arsimit. Është kolega Hortensa Budlla atje. Hortensa, të përshëndes. Tashmë marshimi ka nisur nga shkolla Fanoli dhe ka mbritur tek Ministria.